Këtë vit rryeza e vitit të ri për familjet koksiane do të jetë më e varfër edhe pse çmimet e produkteve ushqimore nuk kanë pësuar rritje. Tregtarët pohojnë se këtë vit është ulur fuqia blerëse, krahasuar me vitet e tjera, ndërsa shpresojnë që me ardhin e emigrantëve situata për ta të përmirësohet. S'ka lëvizje, asnjë rob nuk kalon për vetë, Orkidian. Arsyeja pse? Se s'kan lek, s'kan ku me marrë. Përgjën një pension kur të vojnë. Vesh kur duhen emigrant kur ta hedh. Çmimet nuk janë në fort shtrete, sidomos mandarine, portokalle, çka janë këto, janë shumë lirë. Kurse trongujt e domatet kanë shkuar shtrejt, spreken me dorë. Tregu s'ka lëvizje, po e shihni edhe vetë, ju se sa lëvizje ka. Në krahasim me vitet e tjera është më dobët, por arsye se emigrant nuk janë kthy. Shohim klienta që nuk i shohim që 2 vjet në Kukës, klienta si kena pas vitet e tjera, shtash nuk po kthehen. Jeli detit është ëndër, ta kesh për shembull. Është diçka e mirë, është tradicionale e tryezës festave fund vitit, po ekonomia ka rënë shumë. Nuk ka njerëz janë largu kanë ik. Shumë dobët, shkurt mohabeti shumë dobët. Pyesin, nuk blejnë. Qytetarët nga ana tjetër thonë se çmimet në treg nuk janë të shtrenjta, por të ardhurat e pakta i detyrojnë që të mos blejnë gjithçka ju duhet. Gjeli i detit do të mungojë në tryezat festive të shumë familjeve koksiane. Çmimi i shitjes së gjelit të detit ka pësuar rritje nga viti në vit, ndaj tregtarët shprehen se shumica e qytetarëve e kanë të pamundur blerjen e tij. Kuksi vijon të jetë ndër qytetet me nivelin më të lartë të varfërisë në vend.